Pas sulmave të një pasjeshme ndaj ti Luizi ditën e sotme, me të drejtë ka vënë në dyshim profesionalizmin e Jacqueline-s si opinioniste. Kjo duket mjaft qartë në fakt në qëndrimet që ajo mbante Kristit, duke diferencuar me banorët e tjerë. Edhe pse ishte Kristi ai që ofendoi Dea në lidhje me rrugëtimin e saj në Big Brother, Jacqueline sërish ka nxjerr keq Luizin në publik. Luizi e ka kuptuar lojën e produksionit për t'i ulur imazhin, pasi prem pas prajmi e sulmojnë dhe thonë gjëra që në të vërtet ai nuk i ka thënë. Luizi tha se të gjithë kanë preferencat e tyre, ama opinionistët duhet jenë të ftohtë e të tregohen racional. Dërsa Jacqueline ka që ditën e parë dhe deri më sot, bron Kristin dhe neglizhon ofendimet që ai i bën gocave. Dërsa ishte duke komentuar këtë, produksioni e paralajmëroi kujdes mikrofonin, se në asnjë prime nuk është folur për zemërgjërësinë e Luizit. Si ai në lojra të ndryshme ka qenë fitimtar, e lekët ja ka falur banorëve të tjerë, apo edhe për bamirësi. Rasti i fundit që e bëri këtë ishte dita e sotme, ku pasi fitoi 700 euro, ai vendosi që t'ia dhuroj nitës.